Nga zani besoj që kam të pakallon momentet mira, fitore në Ligën Unike, fitore në Sonde. Në radhë parë duhet t'i them bravo Vllaznisë për lojën e mirë. Ka një grup shumë të mirë, ndoshta më të mirë në Shqipëri, dhe shumë shpejt do shihen edhe rezultatet për Vllaznin. Pavarësisht ndeshjes sotshme, pat me sukses në lojën e hapur, tentume me lujt shpejt. Kena një ekip ku gjujnë 8-5 lojtarët, edhe hapin zonën edhe për depërtime. Kështu që ishte vështirë për lojtarët e gjatë Vllaznisë të mronin fushë të hapur lojtarët tonë të shpejt. Pat me sukses, kemi shënuar 14-3 piksha, me përqindje goxhat mirë të realizimit. Rastisi natë e mirë për ne sot, na buzëqeshi edhe fati. Shpresojmë të vazhdojmë. Kjo është taktika jonë e lojës, loja shpejt, ku merë pjesë gjithë ekipi, ku gjujnë gjithë. Ne të mira do realizojmë. Urdhro? Titulli i kampionit është objektiv për ju? Objektivat tonë janë shumë modeste. Ne kemi hyrë në Super League me objektivat në radhë parë, që të mos së rikthehen ama në kategoritë parë, dhe të tentojmë me cup play-offin, pra top 4 ose top 3. Normalisht oreksi hapet kur ekipi ecë mirë, po duhet me qenë realist. Numrat tonë nuk janë numrat që ka Vllaznia. Vllaznia ka shumë më shumë kualitete, Teuta ka shumë më shumë kualitete. Megjithatë, ne luftojmë deri në sekondën e fundit. Mund të përforconi rrugës? Përsinuar diçka më shumë? Jo, deri tani jo, nuk kemi asnjë shenjë që mund të ndodhë gjë të tillë. Mu më pëlqen me ndërtu ekipin nga fillimi dhe me çu deri në fund pa shtesa, pa heqje, pa. Shpresoj të mos kemi dëmtime. Po, kjo do jetë skuadra deri në fund sezonit. Vllaznia një moshë re, një përvojë e pakët në ndërtimin e një skuadre, por me shumë sukses. Që gjeni veten në këtë përvojë të trajnerit? Dhe me një ekip në ndoshta modest, po arrini sukses të madh. Them drejtën, përvojë. Jam rrit që i vogël në basketbol, dhe kemi hangër bukë çdo ditë duke folë për basketbol në shpinë tonë. Po bëhen ca vite që trajnoj, nuk është eksperienca normalisht e trajnerit Milatovic, e i ka shumë më shumë eksperiencë, por që po përpiqen, po punojmë, po bëjmë maksimumin aty në që kena mundësime po. E thotë që një rritur të Vllaznia në datën më ndodhë, ndodhë të një rikëthim për të drejtuar Vllaznia? Gjithmonë shpresa e sytë e zemra këte është. Gjithmonë. Po, të shofim. Kemi kohë për para. Që shikori Vllaznin si një pretendente? Them drejten, unë e shof Vllaznin në pretendente edhe të Liga Unike, jo vetëm të kampionati shqiptar. Kampionati shqiptar pa dyshim, po edhe Liga Unike ka numrat e duhur dhe stafin, kualitetet në lojtarë për të pasë sukses. Dhe do ketë sukses. Ky grup do lidhet dhe do përmirësohet, pa dyshim.